haroni, urime dhe përshëndetje dhe kongën më në shme përzgjet. Alo? Alo, mirë dita, Vasha. Përshëndetje, kush telefonon? Mirë vetja, këtu së të notë prit nga Prishtina. Mirë vetja, kënde ke përzgjet sot me përshëndetje dhe një kongën më zgjet? Po, kisha adesh me përshëndet vllaun gëzimin në Gjermani, me familje, me bashkëshorten, Haxherën, fëmijët, Diellin edhe Vlerën. Edhe me kongën, dy Kosova i ka nana, shkurt e Feza e këndon, ka fjallën për fëmijët e ndarë, disa në diaspore, disa këtu. Si krejt një këtu kështu qime? Kështu, njëkosisht edhe shoqin timet në ngush, presen dhe pashtu jeton Gjermania, jo. Mirë, falënderit shumë, mirë vete. Mirë ka lofshe, tonë. Tonë, tonë, pas pak do të gjojmë edhe kongën që... A, bej një të shkojnë.